Pas diteve pas orarit të mësimit të rinj dhe fëmijët e njësisë administrative numër 10 në Tiranë mund të stërviten dhe të luajnë në palestrën e rikonstruktuar të gjimnazit Qemal Stafa. Kjo është shkolla e katërt që i bashkohet nismës për të mbajtur dyert hapur për banorët e zonës. Kjo ka qenë një nga shkollat e para që kemi bërë me administratën e re të bashkisë. Edhe një nga gjërat që më vinte shumë keq kur ishim për inaugurimin i thosha kolegëve, sa gjunaf, gjithë kjo shkollë e bukur duhet mbyllet në orën 1 ose në orën 2. Dhe kemi punuar në fakt këto 2 vjet se si të gjenim një mënyrë që shkolla të ishte e hapur, po jo si një shtëpi pa zot, po me një sistem ku të ketë edhe mirëmbajtje, ku të ketë dhe kujdes, kështu që më vjen mirë që kemi gjetë një formulë fantastike, midis bashkisë, midis drejtorisë edhe midis shoqatave sportive. Velia i theksoi se hapja e palestrave synon të nxisë fëmijët dhe të rinë të merren me sport. Qëllimi është që dhe ata që ndoshta nuk do bëhen basketbollistë elitar, të kenë mundësi të lozin skuadër, të kenë mundësi të mësojnë çfarë është humbja, çfarë është fitoria. Loja më e rëndësishme nuk është kjo këtu, në këtë fushë. Loja më e rëndësishme është ajo fusha këtu jashtë, që është fusha jetës. Mënyra se si ne trajtojmë njëri tjetrin këtë qytet, mënyra se si ndajmë hapësirën me njëri tjetrin, si ndihmojmë ata që janë nevojë, si respektojmë skuadrën. Kryebashkiaku veçoi si një mundësi të hartë për të rinë tek kësaj njësie, faktin se në këtë palestër do të shërbejnë si trajner disa nga kampionët sportiv të vendit. Prej disa javësh, Bashkia e Tiranës ka nisur projektin për të hapur të gjitha palestrat dhe mjediset sportive të shkollave në kryeqytet për të rinë që duan të merren me sport.